Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Këshillin e Sigurimit të Robert Wood tha se në një seancë të këtij organi se stabiliteti në Bosnjë dhe Hercegovinë është çelësi i paqes në Europë. Stabiliteti i Bosnjës është çelësi i paqes në Europë. Marrëveshja Daytonit i dha fund luftës së tmerrshme. Mandati i EUFOR është i rënjosur në marrëveshjen e Daytonit. Zyra e profesorëve të lartë vazhdon të luajë një rol qendror në zbatimin e dispozitave të marrëveshjes së paqes së Daytonit, tha Wood. Profesorësi i lartë dhe zyra e tij kanë mbështetje të plotë në Këshillin Ndërkombëtar në Shtetet e Bashkuara. Ne mbështesim plotësisht profesorësin e lartë dhe përdorimin e të gjithë pushtetit, përfshirë ato të Bonit, deri në zbatimin e programit 5+2. Përdorimi i fuqive bosnjake e ndihmon këtë vend të përparojë në rrugën drejt Bashkimit Evropian, theksoi ai në fjalimin e tij. Ai shtoi se presidenti i Bosnjës Hercegovinës i entitetit serb Milorad Dodik po përpiqet të minojë institucionet shtetërore. Rreziku i humbjes së mundësive europiane nuk mund të theksohet sa duhet. Sfida të shumta po përballet ky vend duke përfshirë retorikën secesioniste. Dodik po përpiqet të minojë institucionet shtetërore dhe rregullisht bën thirrje për këtë. Retorika e tij kërcënon paqen dhe stabilitetin në rajon. Duhet të përballemi me të, ka thënë përfaqësuesi i Shteteve të Bashkuara në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Ai u referuar problemit të mohimit të genocidit si dhe rezolutës së shpallur për genocid. Është fakt historik që është kryer genocid në Srebrenicë, është një konkluzion ligjor i konfirmuar nga gjykata penale ndërkombëtare. Nderimi i viktimave të genocidit përforcon vlerat e përcaktuara në kartën e OKB-s. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të përdorin të gjitha mjetet e disponueshme, përfshirë sanksionet, për të promovuar përgjegjësinë atyre që inkurajojnë korrupsionin dhe destabilizimin në vendit. Unë inkurajoj komunitetin ndërkombëtar të marrë një rol më aktiv në mbështetje të përfaqësuesit të lartë dhe kundër aktiviteteve që minojnë autoritetin e tij, theksoi Wood. Qytetarët e Bosnjë-Hercegovinës duan një të ardhme demokratike dhe paqësore, të rënjosur në komunitetin evropian të kombeve dhe ky këshill duhet të mbështesë ata, përfundon ambasadori amerikan.